Festat e fundvitit përveç se u sjellin gëzim janë edhe një rast që fëmijët të shfaqin talentin. Vogëlusht e krye qytetit, pjesë e sistemit parashkollor dhe jo vetëm, me pasion vallëzimin, performuan në skenë përpara njerëzve të tyre më të afërt. Për të treguar dhe dëshmuar përpara të gjithëve se pasionin për baletin e kanë marrë shumë seriozisht, zhanrat që interpretuan ishin të shumëllojshëm. E mes emocioneve, fëmijët mbyllën një tjetër sezon të suksesshëm edhe lidhur me pasionet e tyre, për të pritur nisjen e një tjetër viti të ri dhe të mrekullueshëm për ta.